Thot Enesi radiallahu anhu, kuntu sakil kaume fi menzili Ebi Talha. Isha duke u dhon uj njerëzve në shtëpin Ebu Talhas. Zbriti ajeti që e ndalon alkoholin. Edhe thiri dikush, nga ishim shpejt, pak një gjithë të dhonë ujë, po të dhonë verë, të shpënda njerëzve, se ishte lejume. Dhe zbiti ajeti që ndaloj alkoholit. Edhe thiri dikush, fe kale Ebu Talha, ukhru që fendhur, ma dhe dhe sot. Më tha Ebu Talha, dil, shiko kush për bërtet, qka pa thot? Thot dola, thash, qka të thonë bëkin njeri? Po thot, thot, alkoholi është i ndaluar më. O ka zhita jeti, ka ndalu alkoholin. E më tha Ebu Talha, idhëb, fahrak. Thot, shko, thot, edhe këtë ato kacat e verës që kemi, thot, derdhi. Kal, fegjarat fisike ke lë Medine, thot, edhe këtë uth e Medines u mbushën me verë të derdhën nga kacat që kishin njëzit shëpite të tëra. Shikoni, që aty e murë veshtë, aty e derdhe, nuk bërë si kështë të thejnë na, e, ta këshin shqitëve, të këshin bërë para ata. Shpesh e këndodhe dhe me neve, dhe. Shumë variante na vinë me ne. Por shumë kur janë dosen dhe harame, edhe ty për para, se ke ditë. Ta shë kënis më ufarë, kënis më kuptu regullat e fesë, e kuptu se sharam. Alo me ndonë me melje gjallëzore, dhe. Si shë ta shëndrojat të pare, ta shes dëshyshë. Gjëna që shmi hupa të pare, i dhimë për të e malë. Jo, jo, zbrit e jeti alkoholit, kej të sahabët, që kishin kaca alkoholin e për shpia, i derdhen, u moshën rukët e Medinës, këtë si lumej për i verës, që e derdhenin ata. Edhe këtë të regim, e të regon Imam Buhariu, rahimullahu ta'ala, dhe Imam Muslimi, në dy sahihet të tërë. Thot, Ibn Hubejrat, rahimullahu ta'ala, thot, kjo hadith të regon imanin e madh që kanë pas ata burra dhe nxitimin e shpejtë të tyre në zbatimin e urnave të shëriatit. Dhe normalisht ky nxitim i tyre në zbatimin e fesë sjell edhe ska shpërblimin e shpejtë për Allahu Dhul Xhelal. Pasi që Allah thotë lil ladhina stajabu li rabbihim al husna, atyre që i përgjigjen Allahut u takon e mira. Ndër secilin për neve, atë sa nxitojmë me zbaturët e Allahut, aq Allahu na shpërblet. Si ta vonosh zbatimin e urdhit, ta vonë Allahu shpërblimin. Sa më shpejt që e bën një punë të mirë, aq më shpejt ta vonë, ta shpejton Allahu shpërblimin e ti. Gjithashtu, thot Saadiu rahimullahu ta'ala, zemrat e tyre ju nënshtruan dijes dhe imanit. E gjymtyrët e tyre urdhnit dhe ndalesës. Andaj ata plotësonin kërkesat Allahu subhanahu wa taala dhe keshin shpërblimin e mirë, kuptimin e gjendjes së mirë që keshin ata në këtë dynjë dhe shpërblimin që bëhet te Allahu subhanahu wa taala. Andaj keshin virtytet më të larta, vlerat më të mëdha, shpërblimin e hershëm e shpejt tash në dynjë dhe shpërblimin e mëvonshëm në ahiret, ata që s'e ka pas syri, se ka ndëgju veshi, asë që ka mujtë të fantazon të një zemër e njërgjë. Andaj, këtë umeti islam sot, duhet të nëziton në përgjigjen e urnave të Allahu Dhul Xhelal dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke e vazhdu traditën e atyre burave të devotshëm të parë që ka pasë umeti islam.